Një protest tërësisht antidiktatoriale. Është detyrë e çdo demokrati, e çdo demokratje, ta mbështes atë me të gjithë mundësitë dhe potencialet që ka. Nuk ka bekim më të madh nga Zoti se sa të protestosh çdo ditë kundër kësaj narkodiktature. Dhe mos harroni, kauzat të cilat ne i kemi mbrojtur me vendosmërinë më të madhe. Ai që lufton për kauzën, ai për një kauzë të drejtë, ai nuk tërhiqet kurrë nga betejë për te. Ndaj dhe është kjo kauzë që e shtron atë në rrafshin politik dhe moral aleat kryesor të Partisë Demokratike. Në rast se aty siç jeni të vetëdijshëm të hidhen parulla, slogane kundër Partisë Demokratike, ato nuk janë dhe nuk do të jenë kurrë pengesë për asnjë demokrat që ta mbështesë protestën. Së pari, që nga lashësia gjerësot, në luftë dhe në betejë, armiku i armikut tim është miku im, është aleati im.